Ishte zarf i zi dhe më pa. Po. Tani ti erdhe, jo me të njëjtin syr, erdhe me një lloj dashamirësie. Nuk mundem me thonë dashamirësi, Dhe ti, jo, ke qenë, ke pas një lloj dashamirësie. Kjo është fakt, nuk e mohon dot. Po, edhe, okej, e pranoj deri dikun, po edhe sulmi që kam pas diku, e kam pas vetë në rolin e talljes o zemra, të bësh shaka. Po, e kam pas Nuk është se mos mund ta marr seriozisht këtë zemra. E kupton. Unë gjithmonë kam shkruar jam tallë me ta në mëngjes. Pra kjo vjen sepse ti nuk e merr seriozisht, nuk Po, nuk e marr dot seriozisht. Nuk ka të bëjë me asgjë tjetër. Zero, një. Si ka mundësi, ti nuk e more seriozisht. Kur ktheve. Amberi s'e mori seriozisht. Ai tjetri që s'dua t'i përmend emrin se mendojnë që mahem pas atij, s'jam majt asnjëherë pas atij. Po. Të tre ju nuk e morët seriozisht. Ja ta them pse. Pra. Një herë në radhë parë është herët, se pata ca gjana tjera me sqaru para ti. Një. E dyta, unë asnjëherë në jetën time nuk bëhem në lojë me të kurrë. Ajo kuptohet. S'di domethënë, para bëhem me këtë paftyrësinë se sa me gjestin, në lojë, në kuptimin. Kështu që, nuk e kam pa kur me këtë tipin që kam dëgju, o, ky është për të lujtë, o zemra. Ky është veç për të hedhë fjalë, bam, bim, hedh, hedh, puja, gjana, gjana, gjana Po, të vogla. këtë lojën që bën. E kupton. Ky nuk është i debatit e gjanave serioze. Tjetra, në zgjedhjen që boni, që i ka shërbyn për favor këtij, ta lën pak atë pjesën e njerëzillikut deri dikun, se ky mund vit atë ditë të festa, në vitet të më thonë që ej, pajto, këto me lojë, mos ja bën këta qike, se o ti kështu, o ashtu, nuk ban, e, bravo, vjen të bë komplimente, vjen të nejtë, shet në sy, qesh, e kupton, derisa të ketë një situatë, e kupton, E kishe pra situatën në dorë kishe. kur e kisha? Sa po u ktheva? Para sa u ktheve. Dhe e dyta, sepse duhet të mbroje dhe të pastroje figurën tënde për atë që ti the, e para kjo, dhe e dyta, kishe këtë situatë me Lorin dhe e kishe në pjatë këto ditë. Nuk mos thënë që e ke akoma në pjatë. Nëse ai vazhdon e mbron Lorin, do të thotë që do me të sulmu ty, ti e ke sulm të pastër. Sepse Lorit, ai, kur ti s'ke qenë këtu, ja ka numru sa e ka dasht, ai nuk ofendon. Për këtë unë e respektoj. Po. E respektoj si lojtar, të betohem. I poshtë, Po, dhe ja kam dhënë dorën, sepse e di ai shumë mirë. Ofendon, ka qitë edhe qas ka thonë, i ka shaka këtë gocave, ju ka thonë, ai e di. ikni në Maksimumi anglisht, ai ju ka thonë. thot, a po, dhe i kam thënë kërko Po pra, falje këtu, ju ngjita një me ka bukë thonë me vete. Valbon, s'po ta.